Më 4 qershor të këtij viti, filloristët do t'i nënshtrojnë testit të arritshmërisë. Si vjet ky test ka pasur disa ndryshime, e të cilën nxënësit e shohin sfidues, e mësimdhënësit pasqyrë punës së mësimdhënjes. Anika Fona e Eris Syla janë nxënës të klasës së 9. Ata po përgatiten për testin e arritshmërisë e që si vjet duke të jetë më sfidues. Kena hup shumë sem edhe nuk kena qenë si gjithmonë. Edhe për arsye që kena kam bo me ma shumë pytja, është një farë lloj frike të na. Në mënyrë që më mirë që është ndo në testi 2 pjesë, se tash i kemi ndo me lëndë shëqerore dhe lëndë natyrore. Mësimdhënësit thonë si ky test do të tregoj gjendjen reale të sistemit arsimor për klasat e nënta. Në muaj maj është i planifikuar që të bëhet testi i mbrëmshëm, ku tani në kuadër të rezultateve që nxirren, caktohen edhe në lëndë ku ata kanë nevojë më shumë. Që fëmijët thjesht ditën e testit të jenë më të përgatitur dhe të jenë më afër përgjigjeve të sakta rreth për asaj për çka janë thirrur. Zëvendës ministri i arsimit Tukaqin Popovsi tha se kjo formë testimit do të ketë rezultate më të mira. Arsyeja për këtë ka qenë sepse me një numër të vogël të pyetjeve në një lëndë nuk mund të vlerësohet në mënyrë të drejtë njohuria e nxënësve në atë fushë. Në testin e arritshmërisë këtë vit do të jenë 200 pyetje në 9 lëndë mësimore, prej tyre 4 shoqërore dhe 5 të tjera shkencore. Më 4 qershor, testi do të mbahet në lëndët gjuhë shqipe, gjuhë angleze, histori dhe gjeografi, ndërsa më 14 qershor, testi do të mbahet në lëndët matematik, informatik, fizik, kimi dhe në lëndën e biologjisë.